Në Kosovë, zyrtarët e NATO-s dhe përfaqësuesit e serbëve lokal thanë se 4 pjesëtarë të forcave paqëruese të NATO-s dhe 7 protestues serb janë plagosur sot gjatë përleshjeve që shpërthyer në njërën nga vendkalimet kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në veri. Dhuna shpërtheu kur protestuesit serb u kundërvun përpjekjeve të trupave amerikane dhe gjermane të KFOR-it për të menjanuar një nga barikadat e vendosura nga serbët në veri, të cilët po mbajnë të bllokuar rrugët në atë zonë në shënjë kundërshtimin dhe vendosjes së policisë dhe doganave të Kosovës në vendkalimet kufitare me Serbinë. Nga Prishtinë njofton korrespondenti Besim Abazi. Zyrtarët e NATO-s thanë se 4 pjesëtarë të forcave paqëruese të KFOR-it janë plagosur në verin e Kosovës gjatë përplasjeve të dhonshme me protestuesit serb që po mbajnë të bllokuara rrugët në veri. Burimet serbe flasin për 7 plagosur nga radhët e protestuesve. Zyrtarët e NATO stanë se njëri nga ushtarët është plagosurën, ndërsa 3 të tjerë kanë psuar plagë të lehta nga mjetë shpërthyese hedhur nga grupi protestuesve serbë në Jarin, njëri nga vendkalimet e diskutueshme kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Paqëruesit thanë se të paktën një nga protestuesit serbë është plagosur gjatë përleshjeve. Burimet lokale serbe të informimit flasin për 7 serbë të plagosur gjatë përplasjeve të sotme. Milan Jakovlevic, drejtori në qendrën e shëndetit në veri të Mitrovicës, citohet ka thënë se 7 persona janë pranuar në këtë qendër, 3 prej tyre në gjendje të rëndë. Sipas tij, plagët janë shkaktuar nga armët e zjarrit. Dhuna e sotme pasoi një operacion të forcave të KFOR-it për larguar një nga barikadat e vendosura nga serbët, të cilët që nga 16 shtatori kanë mbyllur të gjitha rrugët që çojnë në vendfalimet kufitare veriore me Serbinë, në shenjë pakënaqësi me pranimin e policisë dhe doganëve të Kosovës në atë zonë. Në orët e mëngjesit, KFOR-i menjanoi njërin nga barikadat në vendfalimin e Jarin, ndërsa tensionet kulmuan pak pas mesdites. Zyrtarët e misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit kanë bërë thirrje për qetësi duke cilësuar të domosdoshme largimin e barikadave, por ata nuk komentuan njoftimet e burimeve serbe, sipas cilave të paktën 2 makina të Ulesit janë shkatërruar nga protestuesit e zemëruar serb. Përfaqësuesit e serbëve lokal dhe ata të Beogradit e pajisuan KFOR-in për nxitje të dhunës. Presidenti serb Boris Tadić citohet këtë bërthirje për përmbajtje të forcave paqëruese, por edhe të protestuesve serb. Nuk ka pasur ndonjë reagim nga Prishtina zyrtare, e cila kishte paralajmëruar se barikadat nuk mund të qëndrojnë pafundësisht në veri. Dhuna shpërtheu sot në prag të raundit të ri të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, ku palët pritet bisedojnë për çështjet që kanë bënë me energjinë, telekomunikimeve dhe bashkëpunimet rajonale. Pala serbe pret të shtrojnë në tyrezë dhe çështjen e vendkalimeve kufitare, një kërkesë kjo e cila është hedhur poshtë nga Prishtina, e cila cilëson çështjen e kufive të mbyllur. Zgjidhja e situatës në veri gjithnjë më shpesh po përmendet si çështje që duhet të shtrohet në një dialog të ri politik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kosova shpalli pavarësinë nga Serbia në shkurt të vitit 2008 dhe deri tash është njohur nga rreth 80 vende të botës, por ajo vazhdon të kundërshtohet nga Beogradi, ndërsa veri i Kosovës i banuar me shumicë serbe është skenë kundërshtimeve më të ashpra. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.